Sigur, do të shkoj me një zhvillim të minutave të fundit në SPAK me kolegen Keti Banushi, pasi ndodhet kreu i bashkisë së Laçit, mos gaboj, Artur Bushi, në ambientet e SPAK, ndërkohë që ka qenë i pranishëm dje shmarë në pyetje edhe ish kreu i bashkisë Durrësit, Van Gjush Dako. Përshëndetje, Keti, atëherë për çfarë është marrë në pyetje zoti Dako për 3 orë dje dhe pse ndodhet në SPAK edhe zoti Bushi sot? Përshëndetje Nerti, atëherë janë tenderat ato, abuzimet me tenderat, kallëzimet që janë bërë në këtë drejtim, që po i sjellin në SPAK pothuajse të gjithë kryebashkiakët socialistë. Them të gjithë kryebashkiakët socialist, pasi çdo ditë në prokurinë e posaçme ka të zgjedhur vendor të cilët paraqiten në bazë të kallëzimeve që janë bërë në lidhje me shpërdorim detyre ndaj tyre ose pabarazi në tendera. Pra janë këto kallëzime që po i sjellin në SPAK kryebashkiakët dhe ish kryebashkiakët socialist. Ne kemi raportuar disa herë që në prokurinë e posaçme janë paraqitur disa kryebashkiak, mund të them dhe pak ditë më parë dhe gjykata e apelit ka dënuar dhe me vendim të formës së prerë dhe ish kryebashkiakun Fatos Tushe. Pra janë të shumë kryebashkiakët socialist të cilët po përballen në prokurinë e posaçme. Tashmë nuk bëhet me dije konkretisht se për çfarë kallëzimi janë thirrur kryebashkiakët Artur Bushi ditën e sotme dhe Van Gjush Dako ditën e djeshme, i cili ka qëndruar për rreth 4 orë në prokurinë e posaçme, pra nuk dihet, nuk prokuria e posaçme nuk është se ka dhënë ndonjë shpjegim, por në një përgjigje që ka kthyer në lidhje me kryebashkiakun e krujës Artur Bushi, një përgjigje zyrtare që i ka kthyer të pak të gazetarve në faktin se për çfarë kallëzimesh është i akuzuar, pra a është regjistruar në procedim zoti Bushin në prokurinë e posaçme, bëhet me dije se ndaj tij janë bërë 7 kallëzime gjithsej, ndërkohë që për 3 prej tyre është regjistruar procedim. 2 janë dërguar gjykatave të rrethëve, ndërkohë që për pjesën tjetër të kallëzimeve është vendosur pushimi. Pra kemi 3 regjistrime, 3 kallëzime të regjistruara, por nuk bëhen me dije se cilat janë ato kallëzime, kjo për shkak të sekretit hetimor. Kjo po ndodh pra në prokurinë e posaçme, siç dihet, janë tenderat ato dhe nëse do t'i referohemi edhe arrestimit të dy ditëve më parë të kryebashkiakut të Vulçizës, bëhet fjalë që janë tenderat ato që po i sjellin kryebashkiakët socialist në prokurinë e posaçme dhe janë ato të cilat për të cilat ata po procedohen. Pothuajse të gjithë kryebashkiakët socialist janë thirrur ndonjëherë nga njëherë në prokurinë e posaçme dhe disa prej tyre jete janë proceduar, nëse do t'i rikthehemi dhe vendimeve që ka dhënë prokuria e posaçme, duke nisur edhe vendimin e dy ditëve më parë për kryebashkiakun e Bulçizës. Për kreun e bashkisë së Krujës, zotin Bushi, mund të themi që është nën hetim apo po verifikohet? Të paktën në njoftimet që është bërë nga prokuroria, ata thonë për 3 procedime është regjistruar. Mund të themi që është nën hetim. Është regjistruar procedimi, por janë në verifikimet paraprake. Pra, kallëzimet janë regjistruar në prokurinë e posaçme, por nuk dihet nëse prokuria e posaçme do të vendosë ta marrë apo jo të pandehur. Në fazën që po flasim, si ish kryebashkiaku i ditës së djeshme i Durrësit, Van Gjush Dako, që është thirrur ditën e djeshme, por si dhe kryebashkiaku i Krujës Artur Bushi, që është aktualisht, të dy janë thirrur pa avokat. Çka do të thotë? Që janë në cilësinë e personave që kanë dijeni për rrethanat e hetimit. Pra, nëse ata do të ishin paraqitur me avokatat, atëherë ndaj tyre do të ishte komunikuar edhe në një akuzë dhe mund të merren të pandehur. Por regjistrim procedimet janë regjistruar në bazë të kallëzimeve që kanë bërë ndaj tyre dhe kjo është arsyeja që ata thirren si persona që kanë dijeni për rrethanat e hetimit. Ndërkohë vlen për tu theksuar gjithashtu pra Keti se sigurisht nëse ke dhe informacione edhe pse ndoshta është pak e vështirë, por prania dje dhe thirrja në SPAK e ish kryebashkiakut të Durrësit Van Gjush Dako. Bëhet fjalë pra për kohën kur ai ka qenë në krye të bashkisë së Durrësit. Padyshim, janë kallëzime që janë bërë që në kohën ku ai ka qenë kryebashkiak i Durrësit, pra tendera që janë kallëzuar në atë kohë, të cilat e kanë sjell kryebashkiaku. Nuk mund të them me saktësi se për cilin kallëzim ai është thirrur ditën e djeshme, pasi siç e theksova dhe më herët, vetëm ndaj Bushit, pra ka 7 kallëzime në prokurinë e posaçme, nga të cilat
Prokuroria e posaçme ka regjistruar vetëm 3, ndërkohë që dhe prokuroria bashkiakt të tjerë ka kallëzime të shumta, ndër të cilat verifikohen dhe më pas është kjo prokurori e cila pasi i bën një verifikim paraprak, vendos procedimin e tyre, regjistrimin e tyre dhe pastaj nisin verifikimet. Jemi në fazat ku jemi në verifikim të këtyre procedimeve, pra nuk kemi persona që janë marrë të pandehur. Në rastin që do të merren të pandehur, atëherë ndryshon dhe procedimi, pra ndryshon edhe faza e procedimit, atëherë i kemi nën akuzë. Për momentin mund të themi që janë persona të cilët po japin shpjegime në bazë duke nisur dhe nga kallëzimet që janë bërë në adresë të tyre. Po, për ta qartësuar edhe një herë, 7 kallëzime në total ishin për kreun e bashkisë Krujës. Dhe janë 3 kanë mbetur. Po për kreun e bashkisë Durrësit ka pasur kallëzime? Momentalisht prokuroria posaçme nuk e ka bërë me dije, të paktën zyrtarisht për ishkur e bashkiakun e Durrësit se sa kallëzime janë, por ka edhe për të një numër të madh kallëzimesh, ka të cilat nuk dihet se sa ka mbajtur prokuroria posaçme dhe sa ka pushuar ndaj tyre ose sa e ka çuar prokurorive të rrethëve, por në lidhje me këtë të paktën Artur Bushit, ky informacion na ka ardhur, nga të cilat janë bërë 7 kallëzime në total, ndërkohë që prokuroria posaçme është duke verifikuar dhe ka regjistruar vetëm 3 prej tyre.